Complexe mundial parc no és la til, munt son e de loi la su marga tu esen. Te sila që mund të vini dhe të këndashni me edhe me fëmijët tuaj. Dhe një po vazhdoj me konkurentin e radhës. Si queni? Queni Dërin Sadriu. Sa vjeqar jeni? Jam në vjeqar. Nga vin? Vin nga Prishtina. Me qëfar këngë do të konkuroni në festivalin Kosova? Do të konkuroj me këngën Amo Jëndër. A shpresani që të që merë në ndonjë shme? Shpresoj, po... E po, ju uroj suksesën!